Mi brëma mi të mi të YouTube-it, sot dojo të tregoja një diçka tjetër. Kam bërë dhe më përpara, kam bërë kështu komplete filxhanash. Kam bërë dhe fasheta për godat e çajt. Dhe sot ndë bëra një koper tjetër për një got të cilën ka qënë një qiri aromatik. Pas i maro qiri u e lava edhe i bëra një koper të kështu të bardhë. Ato ka filluar këto poshtë, vjen duke e ështuar, që ose i keni godat e mdhaja, mund t'i bëni dhe, unë i kam për me tre rjeshta këtu, një, dy, tre, dhe pasaj kam filluar kutijat. Modelet mund t'i bëni të ndryshme, mund t'i bëni kutija këshuru mullake, mund t'i bëni me mbushje, mbushje kuti, mbushje kuti, më modele këshu shumë të thjeshta për t'i bërë të godat. E thashme që e mbarova, nuk do shumë kohë për të bërë, punohet shumë shpejto, dhe ka dashë me bukur. Këtu në mes, po të doni, është një gjel që hidhe të këto godat, mund të hidhë një guac ka brënda, edhe gjel një si për qëri si i njitur, edhe duket shumë e bukur. Ose mund të vini prapë qëri, një qëri këtu, në filxhan, edhe duke të shumë bukur me dritën e qiririt. Jo. E kam vendosur që të duke të më mirë. Punë fare, i kam bërë 4 mbushje që e kam mbyllur dhe pasaj e kam bërë një mbyllje të cilën e të mbyllin e kam shpjeguar se si bëhet. Që mos të rështjasë si kjo, mund t'i bëjmë edhe një lilëse në formën e një hose një fjongo të allë që ose e keni dhe që ndronë drejtë. Ose mund t'a ngrim, unë këtë nuk i futa fjongo sepse do t'a ngrim e vinavil. Që ose nuk e dini se kushës, vinavil është një tubet që ka një lëngë të bardë brënda, një të tej dukshëm, ka të bardë. Më përpara në gjistim të, kur bëhe zhviti i ri, në gjistim të letrat e pundores, pambutjet në përgjame, në gjistim e këtë vinavilin. Se ka ca njërë që nuk kuptojnë, nuk e di se qëfar është për shumë, se unë i se vinavil, këtë është vinavili, në përto kutia shkruat vinavil. Të në Italinë, në Shqipërinë nuk e di, me thëndetëm në ndi që në Shqipërinë ne përdonim, thonin gjithmonë vinovil. Kjo ishe dhe koperta që doja të tregoja, e që unë e barova shpejto. Kam dhe dy gota të tjera për t'i bërë, do t'i bëj dhe ato. Mirë do gjofshim në vidjet e radhës, me modele të bukra, gjithashtu, së shpejtë më ndihti, nesër, se pas nesër do bëj këtë kopertën, se si fillohet. Se si fillohet kjo këtu poshtë. Në gjithë unë e kam shpjeguar se kam bërë dhe filxhanat e kafes, por do t'a shpjegoj prapë, se është ndryshe nga filxhanat, pak ndryshe nga filxhanat e kafes. Por këtu mesi fillohet, si fillohen tapetat e pjatave rumbullake. Pra ndaj them që e kam shpjeguar, edhe i keni video në aty në YouTube, Luiza Dori, si fillohet tumesi, si shtohet, dhe si vazhdojnë pësaja. Të tila jam bërë dhe kompletet e pjatave. Miro pafshim, natën e mirë.